Miqë Radio Televizionit Kosovës, po e nisim kështu një edicion të ri, më të ri unë të fan zonë në kuadër të Euro 2020. Një javë e re, po e nisim kështu me përplot ndeshje, emisione, arktim, befasi e gjithçka tjetër që po na përcjellin në këtë kampionat evropian. Patyshim, sot është takimi ynë jubilar, ta quajmë kështu sepse është i 10-ti emision që e realizojmë në kuadër të fan zonë. Kampionati Europian, si që dini, ka filluar me 11 qeshor dhe do të mbyllet me 11 korek, vetëm në 10 ditë që në parë jemi edhe na presin edhe shumë ditë tjera duke i afruar finales, duke uritur adrenalina dhe në të njëjtën kohë edhe ethet, si atyre që i kanë kombëtarët e tyre të preferuara, si për ne. Po shtohet numri i mysafirëve të ftuarve që do të jenë diku rreth 150 mysafirë që do të defilojnë për një muaj në fanzon. Për me i relaksu publikun ton për këto ndeshjet edhe këtë adrenalinën që po i përcjell gjatë ditës me ndeshjet që po transmetohen ekskluzivisht në Radio Televizionin e Kosovës, po mundohemi që të sjellim mysafir shumë të veçantë, kështu i kemi edhe sot edhe pa humb kohë po e ftoj të parën. Është një këngëtare shumë e dashur për publikun, nuk ka nevojë për shumë gjana me fol për ta, flet vetë paraqitja e saj, Miri e Braha me ne sot në fanzon. Miri e miserve. Miri e miserve. Knaqi. Në ndërën sot, njeriu më i shkurt në Kosovë, Ferit Zekolli. Unë si më e gjata. Tashmë diferencën ku jemi. Ata. Unë si më e gjata isha afrua ti po s'po guxoj më mirë për këtu. Që unë po vjet. Hajde. Edhe masi je. Masi je në shkolma, masi je në shkolma. Shumë mirë. Knaci me të pas. Knaci. Gëzuar. Mirë se u gjeta. Ku është Mihria, natyrisht që nuk mungojnë Naimi. Kështu që shumë normal që edhe Naimi nësot e kemi në fanzonë, Naima Boazi me ne. Mirë se erdhe Naimi. A ne izgudzoj me shku më krasu, on e ti s'ka problem. Qështu na, tamaj. A pan rrë që aty po, që ashtu shumë mirë. Ej, mos na izbuloni krejt prapa skenat. Prapa skenat, për na izbuloni. Kemi izbulu kur gja. Kemi izbulu akoma? Jo, e kemi lonë ma ka fundi. Hera por që në emision në ndodhë me i pas tre soliste e panelit atyre që i kemi sot, është do t'i shtohet edhe Jehona Lumi. Mirë se erdhe Jehona. Mirë se erdhe. Qa fim edhe për ty Jehon prej këto? Po, e tërheqi fjallën që tash pak me herët, tash që jënë tre solist, 4 jënë, sepse edhe Faridin sot kemi me shti me knu. Ka fundi, mos po nëzijem edhe na po im po knu në diska. Bëva ki bohen edhe 6, po, ka shumë 6 a që edhe 6, për fundojnë. Tu pa, tu bo. Tu nëzij emisioni. Po, a e njësë mas pari emisionin me Bestofin e ditës djashme, një edicion... Pak më ndryshe, dje. Po, pak më ndryshe, kemi pasur analistat, po jo në analiz. Ftyra tjetër analistave, dje ishte. E ndjekim se qka ka ndodhë dje në fanzon dhe kthehemi sërish në studio. Përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin fanzon. Qfar ka ndodhë, ku e ka kolegun? Artonën e këna lumë pushim se e ka bërë një gjestë tje sportiv, e ka marë një karton të kush, do me thonë për jafoll, Gabimin. Jafoll. Ftoj Martonin. Ata që ta është mirënë. E pranej. Këto po ta heki, se ki. Ma vonë. Në është këtoj. Oke. Arber, përshëndetje. Përshëndetje, Florina. E di që je vetë sot në studio, pasi që Ardani me të kush, ha? Kemi dy ndeshje që do të zhvillohen në një termin të njëjtë, duke filluar prej orës 18. Nuk im pas mundësi shumë, sepse jemi kënë të angazhëm në onën tjetër, kështë kampionat e Evropian. Referi... Me rekartoni vëtë vetë. Ja, kjo është... E meritek? Ja, ja, e meritek ama është... Vrejtë. Ederina është shumë pak, kështu që zbunina keq, mas të veç. Këta ku kanë kika onë, kështu që shumë një bunina është. Si, si, si. Shola del muze, dikujtë atë jenë bërshë Evropianë një karton të kuqë.
Përshëndetje Florina Artan prej plazhit Safai në Ulqin këtu. Cila është atmosfera atje? Ishim një muaj apo tre javë në atë plazh edhe me gazetarët u kënaqëm me beat soccer. Dhe kemi Italinë. Spanja. Ka me shku. Spanja. Po fla ditët, trajneri i Kosovës, po fla ditët. U shkrytëm pak para misionit, tash... Ishte për pasi e këndshme. Jeta është gratë, njaltin e bën vedi. Vestim vetë të rovë të dashuni. Kërëtën e tre, dhe njerë intervjusë, së stonë po, falni. Tash, hajde këllë bashkë, bashkë. Ledri, pëse pjesë aportë të rëzë. Fajterit Arbel. Gëndës, kjo është momenti parë një viti e njëtë ndeshje kur nëzorën mindilin që folim pak ma herët. Arbënori, ka replikë? Kemi hynë dikët por, ka një ramizë, këta unë ju këmë bashkë kanë gjithë mandej, kanë qenë ato me yje këtu, jasa, edhe një vje kalte këtu, edhe ajo fanen, po të këthen shumë vite mrapë. Sa po e keni problem me punu në drëmë të tretë? Dash drimu të lirë. Tash me të vërtet me një knasit veçante e kom pranu edhe për di vetën se në shqit në shtëpin time. Kemi marrë me sportivitet dhe këtë punë, kështoj që bestoj që i kom e shku mirë në bazë të firje të ahinë të farënjare. Enke do tjetë me lojnë e pikatos, sa po dritat të jenë aktive në atë zonë dhe djelit i këtheje të asë i zonë. Jopi për pas Sirinës. Ma mërvenja që fitoj vës të këshyre, si dihet. Nartë dërgohë. Ja, nuk lune me bujile. Mund është bërshku me nëzit me dorë. Me të majten, mo kise, me të majten kontratën s'pe në shku. Qëka është këti? Rullë dhe s'menirë. Fanela, do t'ja për fanela. Një pikë. Nishi, të vazhdojnë të jeni me programin tonë. Shiu i verës, shimro t'i dashurit, ma kujton atë putje në në qati. O, lutjan tënde, ashtë të mbële të gjoj, lutën bjerë e mos unë daloshi. Tanë, a u mërzite për kartonin e koqë? Jo, se Gëndës Nuza ishte shumë korekt, ma këtheo, ishte një vendimi ngutëshëm i gjyqtarit, i cili ma mundësej që të këthejmë në studio. A pa të të mundësi me për cilë varin, me këqyrën? Po, po, edhe një ankesë kështu rishqyrtim, plus fakti që unë si isha anku edhe si kisha bo probleme tjera, u morën në konsiderat si mas letësuse edhe ma mundësëm. Mirë, letë pas ke pështu. Po, pështu a djelet. U bona me rakë prej shpis, kur fidoj veç Florina, ta shka është të ndodhë. Shka ndodhë i martanin, ose shkallëve, diska, ose shije. Shka është të ndodhë. Ndërkohë, si gjithmonë, kemi edhe Enke Lida Gegolaj, kolegën tonë Enken, e cila është në pjesën e saj edhe nga të regonë për ndeshjet që janë në... Enke Lida, fillimisht, a ka vrejtje pëse po të trasim Enki, të njerëzit qoqëria? Jo, sepse kështu të kom qef me mti. A, oke. Tash haro Enke Lida, vese Enki. Enki me neve. Për ndryshe, sot prej dalem prej ditve tjera, kanë me u zhvillu 4 ndeshje, të cilat do të zhvillon në termine të njejta. Dume thonë, ndeshja e parë është Ukrajin dhe Austrinje, cilat do të zhvillon nga ora 18, e po ashtu në termin të njejt, do të zhvillon ndeshja Macedonia e Veriut me Hollandën, ndërsa duke filluar prej orës 21, vazhdo me Finlandën dhe Belgjikën, e më pas Rusia me Danimarkën. Po i shojmë pra dy ndeshjet e orës 18:21, cilat transmetohen në RTK1, mund t'i lë rezia që t'i shojmë në RTK1 dhe një arshikuesit, pra në RTK1 në orën 18, Macedonia, Veriut, Hollanda dhe në RTK1 nga ora 21, Finlanda, Belgjika. Në RTK4 në orën 18, Ukraina, Austria dhe në orën 21, Rusia, Danimarka. Kemi diska të reja dhe të vefaqja? Paharua dhe vefaqja. Vefaqen rtglive.com e cila ju informan për lojmet më të reja të sportit, e sidomos tani që jemi në kampionatin evropian, e po ashtu edhe 4 kanalet zyrtare televizive RTK1, 2, 3 dhe 4, si dhe 2 kanalet Radio Kosovës. E pas kemi një lajmë aty për Shaqirin. Qa po dhe për Shaqirin? Shaqiri i tregon Liverpoolit se qëfar cilëci e ka. Dëgjë, dëgjë, me emi edhe ju që jeni tifos Liverpoolit. Dëgjëni,
një ndeshje dhe një paraqitje shumë e mirë, në fakt, e Shaqirit mbrëm me Zvicrën. Dy gola ishte... Edhe me djathën, që nuk është këmbati e preferuar, me djathën e edhe njërën për tyre. Në ki faleminderit. A kemi këtu në panel Majtak? Majtak jo është Liverpooli, le ta ketë qartë, që nëso Shaqiri aty, edhe unë edhe Feridi, do t'i duar trokasin. Po, dy tifoz më pak. Si jemi na. Dy tifoz më pak. Letë mua dhe Liverpooli, mos ta marrën si kërcënim. Me i pas dy tifoz se ju ajo. Kush me ditë Liverpooli e qënë përfasusin special. Me... Një yli madhë i botëror. Mos ta marrën si kërcënim, veç parelejmërin. Jo, jo, veç parelejmërin. Mirje, e di që ke qenë pushim, e di që je knaqë, po më bërë qefi që je knaqë në këtë pushim që e ke shfridzu panaimin veç me motrat e tua. A ke pas mundësiat jemi për cimë deshjet? Jo, jam kogja jashtë rjedave të kampionatit evropian, po dimi ju e thonë që në ditën e prandë, që ka qenë këndimi i vikendit, do me thonë, e tërë Vlora ka gumzhin nga ekranet e mdhaja, që për cilin lojen e orës 20, atë ku mujtë me kuptu, do me thonë që, wow, pritë se pas ka fillu me evropiani. Sepse e kam një të mirë, kur shkajmë pushim, do me thonë edhe që kyqem edhe prej telefonit, kështu që e bëj një pushim të mirë. Producente jo nishtë me fatë që arritit të telefonit. Po, kërëm ka telefonu, zdi qysh e qela telefonin edhe kërëm tha, a jam të folë me zonin Mirje Braj, thash po, ne jam në plazh. Pa rrejtë që atje se po këtu knaqë. Po, kur ki mu këthi, kështu që ishte një periud shumë e bukur. Me gjitha të, përëmës me thonë që nuk jam tifoze e futbolit, ndeshjet e kombëtareve tona, normalisht i admiroj, edhe i shikoj edhe pres me shumë dashuri edhe me vullnat, ullëm salane, bëj një farë ceremonia, përgatis diqka me hangër, me pikë, shto që me shiju edhe adrenalinën e lojës edhe duke i adhuru sigurisht kombëtare tona. Për ndryshe, edhe kovit fundit sigurisht edhe jam edhe për Zvicrën, me që është me plot shqiptar në skuadër. Edhe Macedonia vërejot, ashtu me shumë shqiptar. Ferit Zekoli, legenda, njeri që nga basketboli i vetëmi ka arritur në nivellet më të mëdha të basketbolit ish Jugoslav të asaj kohë dhe dje çfarë lige ka qenë atëherë, alla NBA e Evropës. Ferit, mu mësë shumë të i me fatë po konsideroj vetën sot, sepse po të ishe në këmbë, me muskut e qafës kisha me pas problem shumë serios kështu, të kështu shiku lartë. Fatë që i kemi mëndu këto ullësët, sëtë. Jo, jo, fatë të i po... 2 metra 10, apo 12? Jo, 12 kanë shkruajt, por 20, ma te përskumë mosku, por që ata 2 mi kanë falë gjithmonë. Ferit, e dim që e personalitet i cili, pavarësir që e ofër basketbolit, dhe njeri i basketbolit, afërsia jote edhe me sportin e futbolit, edhe me boksin, me plejadën e vjetër, ka qenë jarë zakonçme. Sot të futbolit, kishëm edhe para 3 viteve në botëror, një atmosire bukur dhe sot përpresim që e njëta tjetë. Sa po për cilë Evropiani? Po, jëm regullesh duke për cilë Evropiani, edhe po bashkangjite me zonjën Mirje, ne jemi pak si ma provincial, kem dëshirë për ata tonë të simpatizojmë, edhe une kom qenë i bindun që do të fitoj Kosova dhe do të shkoj e do të kualifikohet, për fatë keqë, shumë ma ofër, por besoni kjo është fati sportiv, do njëherë të akthen shpinën, po ju them juve të ishin mëjt ato kualifikime, vetëm se para 4-5 muajve, Kosovën në esot do të akishim në Europian, për faktin që Kosova ka qenë shumë ma e mirë se reprezentacioni i Macedonisë veriu. Edhe sidomos në atë moment, se në sport gjithmonë mirën parasyshë gjendja momentale e ekipit ose lojtarve që është. E ka qenë shumë nivel, pas taj që ndodhe pandemija, gjithë ato kur thehet kjerë, gjonë rrugë mjaftë që thujë. Ajo, por tash ne nuk do të mbajmë zi edhe jemi për prapë edhe për Macedoninë e Veriut, për Zvicrën, ku jënë tash shqiptarë tonë, e ashtë ma te për shembull tash këtë pjesën e dytë, duke ju falenderuar të dy shqiptarëve tonë, këtyn e dyve edhe Gjakës i kapiten, e shoqes që ka qenë më i miri edhe lojtari më i miri ndeshjes, Bile mu po mduke deri me tani edhe lojtari më i miri i gjithë kampionatit është me atë ndeshje,
sepse ishëm në bife, kur Naimi, më rëmen që farë syri kritik Naimi, unë e ku mëndu që është vetëm se doktore, kanktare, moderatore, tha, më rëmen, tha fesh, tha me djathën i ka e fkova, tha, kuptar, e ajo është, jo, me të vërtet. Është detaj që e din njës të sfotit. E din, po, për gjithdo lavdat. Kështu që edhe një apel për gjithë shiqusit ton edhe në diaspor ku gjinden, dhe bëjmë tifo për Zvicrën edhe ata që kanë fat edhe mundësi, letë shkojnë edhe live, letë e këshyrin. E përmende Kosovën, Kosova dhe lojtarët, opinionit, tifozat, veç do të me pas një fakt parasysh. Në 2012 Majlinda dështojnë në gjirën e parë në lojrat olimpike. 4 vjetë më vonë e mori medalin e atë. Si dihet ku jemi 4 vjetë më vonë? Heq, jo. Në sport jo, si dihet? Mu nuk vim kur me mi bo këto pytje se une jam i njohur, për ndryshe si optimist shumë i madhë. Në edhe në ditë të mija, kur kemi lujtë, lujtë me do kipa shumë të forta në bente për kupë të ish Jugoslavit, unë thësha kena mi mënytë. Thëshin ata, shoj tapet, së atër. Po jo, po, vetëm se zbashku kur jemi gjithë dhe mendojmë gjithë në fitore, atëherë dhe ja rrimë që limit. Unë e piju shumë, kom shpresat nga të përfaqësuesja Kosovës e cila në kampionatet e arshme edhe do të merë pjesë, ju vetëm se me marë pjesë, por do të korë rezultate, se vetëm pjesëmarja nuk mjafton. E kemi kalun tash në ma... Fazën e pjesëmarjes, po. Fazën e pjesëmarjes. Unë e po thëmë, si vjetë besoj që do të kthehen edhe spektatorët në për... Shumë, shpresojnë që të duhet. Po, në për lojna, në për palestra, në për stadiume, gjitha ato, sepse edhe pandemia ka fillu e të bjeri, vakcionimi e gjitha ato. Hungaria ishte shembulli mirë, e vakcinoj një pjesë të madhe, se do mos banorëve të Budapestit për t'i mundësuar qasjen në stadium. Naim, pa mirin në këtë kohë, a e ke shfrytzu kështu me i pa këtë ndeshjet. Miria tha që ndeshjet e kombëtarës, organizimin e ka perfekt. Bon gati me ushqime, me pjesën aty ku e shikoni, do me thonë organizimi nuk ka mangësi. Zakonisht nuk kujdesem, nuk i lënë gjërat fort a afer, se më shpegjum televizorin ose t'i kanë tjetër aty në salon. Jo e kom shudzu kohën, kom dalë, kom shetit pak ma shumë vetëm. E me futbolin? Ja, në përgjësi jam mundu, se unë jam një adhurus shumë i madhe futbolit, viteve të fundit e kam lënë, se dikur ti kësha thonë edhe rezervat e rezervave, se lene mo kush po shkon, qa bën, ku pastaj regulore, ndrimin e regulorëve në FIFA, në UEFA, në të gjitha. Po edhe me mosh pak edhe, unë e kam pas përjetu gëtë gjani farloj mërzijet madhe, mos me quj depresionis, se s'ka qenë depresion, kur Prishtina ka rapi ligës parë, dhe pse u kanë edhe kejt politike e krejtë. Po, ma nej, ma në futbolin nuk e kam adhuru deri në atë masa që... Danin nga ekipet adhuroj Barcelonën, sepse lënë futbol inteligent, unë inteligencën e kam gjithë kanë plantë parë. Dhe kurse kampionatin evropian e kam për cilë, atë sa kam ujtë, vjen shumë keqë, Italin asë një ndeshje se kam pa, e që po flitët që ka lujtë shumë mirë deri tani. Kuj e konë atë momente, kur ka lujtë Italia? Por, këtë jemi vend, kuj e konë atë në fillim? Kuj e konë bashkë kur ka lujtë Italia, nëjë? Po, kur është me do përgjigje këtu, kur këtë e me shte, atë kime vonë Bogari. Me i thonë gjera të njëjta. Gjermania... Po, të lutëm, Gjermania deshti me më zhgënyjë në ndeshjën e parë, se më duke që s'po ka realizator të fundit, por me ndeshjën e dytë më ka bindë që është ajo mashineria që e njohim, që sepse une tash edhe i kam zgjedhjet e mia. Zvicra që vështirë është me bo befasit ma dhe me fitu kampionatin, e kam pa tjetër shkaku i dy shqiptarve. Nuk mund ta, i tre shqiptarve që luin aty, nuk mund ta mohoj këtë, por mendoj që Franca dhe Gjermania, jo, Francën i du futbolistet, kështu me si Mbappen, si individ. Kurse Gjermania më pëlqen puna e tyre ekipore edhe ai tregimi i tyre i gjithmonshëm që puna e madhe e fuqishme përcaktimi përfundimtar se çka duan e arrin rezultatin. Kështu që ndeshjen e dytë më kanë fascinuar. Artoani thotë që Gjermania lufton deri në momentin e fundit, bile e kemi pasur në një edicion, edhe kur përfundon loja, gjermanët
Po, e të pisin referin a u kripër një me? A u kripër një me, për herë ditë, se dire atë e dërtojnë. Po, edhe nuk dërzohen, është pas e vërtet. Ata vazhdojnë me strategjin që ka duhet me bo me për... Nëse hedhë një sy propaskinave rrët studios, disa maniken që i kemi atje prapa kamerave, e shem me qëfar fanela janë të veshur, dhe mund të kuptosh se tifost e cilave kumtare i kemi këtu në studio. Të Gjermania, që ndrojnë. Edhe Holanda, të kështë, edhe Holanda. Jo, ajo është referit. A referit, a? Unë nuk shumë mirë pas t'ja. E nuzës, apo? Jo, është e Bekim Zoga, gjyqtori shqiptor që e ka, që e tonë Zvicër. A, që e tonë Zvicër. Dhe ka referuar edhe Ligën e Kampionve, është një për gjyqtore më të mirë shqiptar që i kemi. Knaci që i kemi shqiptarët edhe në atë formë. Tash për shot që nuk te kjam bashkë në botën e futbolit, sa ure këta është dashtë me ditë? Jo, nuk e shkua larkë, se edhe Genci është... Na jem që unë e kom vetëm një sugjerim, shumë leto për ty, se e ki gru e Miri e Brahen, e cila vjen nga një familje sportistësh, por edhe shumë a shumë vjen nga qyteti mëj madhë sportiv, që është i gjitha kohënave prej Mitrovicës, ti veç pyte Mirien, ajo ti jep ato lojme dhe kur zgabon. Ishtë më sotot. Shkam qa me pyte sa herë flasë për akademin, se po Mitrovica i thamë, po ka dalë, se Prishtin është e vendosën. Po, Prishtin. Flasë për akademin muzikore, dhe thëtë Mitrovica. Flasë për sportin Mitrovica, flasë për boksin, se Fedin Broha i thamë, boksin fillim jem tut me të paracit veç shërri tina. Po, dhe, s'ke pas faj, s'ke pas faj. Qa të probleme i kum pas edhe unë me nusën time, shërri i vlau caj. Se më ngutëshin këta që tha Artoni, se dhe bokserët i këmë pasë shokë, thëshin qëre, qarosna se i kalzojnë a Skenderit, miku të temë, atë ishte a i në Beograd, a i artist. Okej, Miria, pak më njërë të përmendi plajin, edhe ne do të kemi tash një kyqe me plajin. Qa, përshkojnë plajin? Po, përshkojnë pak, përshkojnë pak në plajin, e kemi Gjergj Filipajn në Ulqin. Dytet parë prake ishte në plazhën e vogël, dje në plazhën e madhë, sot ta shohim ku ka lokacionin në Gjergji. Se këtu u bën nxehtë, po ishini më nga mia. Prap Gjergj, prap me provokime nuk po nalesh. Po Gjergj, nuk është fair kjo, Gjergj. Po ashtu si që kam thonë dje, po lajmërohemi poshtë kalasë Ulqinit, edhe po shoh aty me përjashtim zotit Zekolli të tjerë janë këngëtarë. Dhe nuk jam une me shkelzen një tishin që e kënë të kalaj Ulqinit, po jam me Gjemi Kaplanbegun, treneri futbolit nga Ulqini, nga Malizi këtu, i cili është treneri shkulluar me licencën UEFA Pro. Dhe me cilin sot do në me bisedu pak edhe për parashikimet e Kampionatit Evropian Euro 2020, por edhe njëkosisht me fol pak për lidhjen sportive që Gjemi e ka me Kosovën. Përshëndetje Gjemi, mirë se vjen në emisionin Fanzon të RTK-s. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. A është një ditë e lezetshme me diellin atje në Prishtinë shtu në rast shi, a dinë atë bop po vjen keq edhe për të kolegët atje të ftuam që janë duke u ballafaquar me një kohë ftoft, ngroft, por jo si këtu me diell, po Gjemi, na trego pak para se të him për parashikimin për Europianin 2020. Ti e ke një lidhje me Kosovën, 3-4 vite ke luajt futboll për disa klube të Kosovës. Na trego pak për atë periudhë tjetër stande. Po, si përshëndetje edhe për Artanin, i cili jena njoftu me datën 3 qeshor në Pro Beach Soccer gazetarve. Me 2003-shin unë regjistrova fakultetin edukatës fizike në Prishtinë, edhe pastaj, pasi që u regjistrova në fakultet, edhe shkova të klubi i Kekut, të profesori Bëlbël Sokoli, ku ishte treneri imi parë në Kosovë. Atje qëndrova një vit, pastaj me kalimin e Bëlbëlit në Kosovën e Prishtinës, kalova edhe unë të Kosova e Prishtinës, pastaj pata rastin të punoj me të ndjerin Meksa Mehmet Fetahun, i cilin në rojet para disa muajve, dhe pas paracitjeve të mija në Kosovën e Prishtinës, erdhi ftesa e Besianës. Ku atje për fat keq luajta vetëm një ndeshje dhe u lëndova dhe pastaj me përfundimin edhe të fakultetit u ktheva në Ulqin. Tu i angazhu në futbol edhe këto, na trego pak çka ke bërë këtu në futbol? Po, së pari këtu kam filluar hapat e para në Ulqin, pastaj kalova në klubin e Mornarit nga Tivari, ku me juniort e Mornarit kemi luajtur finalen e kupës
Jugoslavis atëherë, ku luajt me kundër lojtarve si që janë Miloš Krasić, i cili ka luajtur dhe për Juventusin, ku për fat keq edhe humbën finalen. Kemi fituar kupën e Malit të Zi, pastaj kam luajtur për Mornarin, për seniorat, për ishte liga e dytë e Serbisë dhe Malit të Zi, regioni Jugut. Pastaj dhe më thanë isha në Kosovë, pas Kosovës u ktheva përsëri në Ulqin, ku edhe përfundova, derisa isha lojtar aktiv, regjistrova edhe licencën, kursin për UEFA B, pastaj UEFA A dhe para një muaj të gjys përfundova licencën UEFA Pro. Klubi i Otranto Olimpikut, klubi i Ulqinit to ku i angazhuti shumë, po tash më duket janë pjek kushtet ti me licenca me krejt, mundesh ndoshta me bashkëpunimin e trener nga Kosova dhe mje nxen ligë të parë të Malit Zi, klubin nga Ulqini me ndjek shembullin ndoshta edhe Deçiçit, i cili është klubi i parë shqiptar në Malit Zi që po del në Europë. Po sigurisht. Si është këtë lidhje domethënë? Unë e lidhje domethënë kontaktet ende i kam me profesorin Bebel Sokoli, kam kontakte me Bekim Isufin, i cilët kam luajtur futboll bashk, ishim në Nion, derisa ishte semestri i UEFA Pros, ishte Shqipëria, ishim edhe ne, atje jemi takuar, dhe më thanë, Bëlbyl, kë Bekimi është trener që i ri, i generatës së re, por... Mjaft me përvoj. Mjaft me përvoj, edhe mjaft me perspektiv, pasi që e di se është shpallur kampion edhe me dritën, tash është trener i Ballkanit, një klub i do të thosha kur isha unë në Kosovë nuk ishte në nivel si që është sot, mirë po pretendimet çdo vit i ka për të bërë kampion, për të dalur në arenën ndërkombëtare. Kur flasim për arenën ndërkombëtare, tan nuk kam përmes parashikimit për kush ka me fitu Euro 2020 ose kush ka me spikat. Këtë gjemin... Si është prognozojë të Artani është për Gjermani? Unë s'po të kallëzoj me kënë jam, të kallëzoj masa në e, po ti, kush me ndën që ka me kënë ose është favoriti kryesor për kampionatin e Europian? Favoriti kryesor për mendimin tim është Franca, edhe pse këtë lojën e dytë nuk ka të reguar një lojë si që të reguar i lojën e parë me Gjermanin, mirë po befasia mund të jetë Italia, e cila po lunë një loj ndryshe nga që si jemi mësuar të shojmë Italinë, nuk është një Catenaccio, mirë po Mancini më ardhën e ti, po luajnë një futbol modern, dhe më thanë për gol më shumë, jo të japim golin dhe të ruajmë rezultatin si që ishte më heret. Artan, ata po e pyrës edhe për Gjermanë, cilës parashikimi jotë për Gjermaninë, por edhe për favoritin tim, Belgjikën? Dhe më thanë edhe Belgjika është një ndër favoritit, Franca, Belgjika, Italia, mirë po Gjermania tash me këtë fitoren kundër Portugalis, njëjtë kanë treguar që i ka një potencial të madhë dhe nuk duhet vlerësuar. Sigurisht që ka dhe ekipe tjera, si që është Holanda, Anglia, mirë po mendoj që Franca është pak një nivel më të lartë, pasi ka atë sulmin e ka atë shumë atomik, do të thoshe për këta mbrojtjet. Sepse ne si trenerë për shembull, përgatitesh lut për Francën është pak shumë e vështirë, atë sulmosh të lash hapësira mbas vetit apo të kthehesh të luash krejt në defanziv, do të thonë është një dilemë shumë e madhe për ne si trener. Një pyetje për fund, cilët janë, a ka shumë talenta shqiptar të futbollit, edhe sa janë ata interesant për klubet e Kosovës ku ke luajtur ti? Po ka, domethënë ne domethënë ka ata talentat shqiptar, shumica janë nga Ulqini, duke falendëruar Trantit që ishte 3-4 vite në një nivel të klubit, domethënë ishte organizuar, kemi 6 lojtarë që luajnë në ligën e parë të Malit të Zi. Dhe kemi një lojtar që duhet krenohemi, është pjesë e përfaqësuese së Malit të Zi, domethënë Adrian Rudovici, i cili luajnë në Deçiç, kemi Angelo Rudovicin, kemi Zaim Divanovic, kemi do lojtarë që kemi Halil Muharremin, kemi lojtarë Argzim Rejovicin që është në Malajzi, dhe më thanë kemi lojtarë, kemi mjaft lojtarë, mirë po ne si qytet, dhe më thanë nuk po mundem e më organizu që ata lojtarë talenta t'i shfrytëzojmë t'i kemi në klubin tonë.
Gjemi të falenderoj për këtë lidhe të drejt për drejt me emisionin Fan Zone RTK-s. Shpresoj që një ditë ka me të pa në ligë parë, qoftë në Malzik të qoftë në Kosovë të drejtu një ekip. Faleminderit. Artan, kjo ishte biseda me Gjemin, Kaplan Begun, trajner shqiptar i futbolit nga Malizi. Po tash, me qenë se jam të Kalaja Ulqinit, nuk po muj pa i thonë ato fjallë të kangët Zenit, ku të takova për herën e parë, edhe e kam një pyetje për dytë ftuarit. Për i dashnisë të malë ndrimit. Ku e ka taku Naimi Mihrin për herë të parë? Ok, një pyetje që vjen direkt nga Kalaja Ulqinit. A ka qenë te Kalaja Ulqinit. Ok, do t'i përgjigjemi kësaj pyetje. Gjergj, faleminderit shumë për këto lidhje. Ka qenë fantastik. Faleminderit edhe për juve, edhe po ju përshëndesim me këtë pamje e bukur të mrekullueshme në sfondin tim. Kalojmë shumë sa më mirë në emision. Gjergj, Kalaja Ulqinit, të takova të parën herë, dhe me madhë të malë ndrimit, dhe në drova dhe një herë, dhe një herë. Ja, pamjet live që nga vinë nga Ulqini, janë pamjet të bukura, vera ka ardhë. Ka mush plazi. Besniku në kemi atje po. Me Gjergj në ta që sa dit atje, me që përmande lidhjet direkte, kemi pasur lidhje nga Ulqini, kemi shëtit gjithka. Kemi qenë Ferizaj, kemi qenë Hani e Lezit, dje, u këthyrën Prishtin, Arbrin. Arbrin dje, për 20 minuta apatëm njerë një paracitje në Hante Lezit. Pastaj një paracitje në fal helikopterit që e pati në dispozicion, në Prishtin e erdi. Në atë lidhen drejt për drejt, po paruar dhe dy lidhe që kemi patur njën nga Miniu në Allianz Arena, tjetërën dje që e patëm nga Zvicra, me gjyqtarin Bekim Zoga që foli për Zvicrën dhe pritjet dhe i dolem fjalet pra shikimet që Zvicra do të amposhte skuadrën e Turqisë. Im betëm bërgjë i honës. A dëgjove edhe trajniri që ata për Francën? Po dëgjova shumë lavde edhe Gjermanin. Nuk foli bashkë fjalet mira për Gjermanin, veç për Francën, kresisht patja doata. Unë isha duke a bëa pritjen për kë bën tifo dhe pse pikrish për Gjermanin? Jehun, knatësi që t'kemi, faleminderit që erdhe prej Prizrenit sot pak me kështu. Po, ta bagi tje sot një dikë nga kumën, po... 80% rasteve këngëtar nga Prizreni i kemi. Jo, faktikisht ish atje dje, okay. Ma ndim beta dhe sot e ish bu bagi trafik, shtë që mirë që mriva. A pata problem po? Mirë që mriva me kohë. Faleminderit për gati shmëri. Faleminderit. Jehuna, kampionatë evropian, angazhime tash u lecum pak masat që do të thotë direkt se edhe këngëtar do t'jenë më të angazhuar në formën e vetë, më vije mirë shumë, edhe kur në thonë që nuk mund të vim përshka këtë angazhimeve e arsytej plotësirë, sepse gëzohem që është këthyër ritmi, në e në këthyër a enzet edhe neve, se pa disponim, pa këngë, pa muzikë, s'ka lezet. Je muna që të ashtu, është... Ska, jo, ska, vishdhe të mundur. Ska, ska. E fatë, ska në zërë, në këtë të jo. Ska, jo, gjithashtu është edhe në anë e rikë, kështu që një angazhim tjetër i saj, kështu që arsuetohet, telefonisat dhe gjithashtë tjetër. Kjo ka qenë do shta dhe një shkak tjetër, që për dalim për hirave tjera nuk po muj me këshur futbol, që ashtë të qyshe dhe kom do ashtë. Po, atë sa po muj po diskutoj edhe me shoqni kështu që më kaldhun që Franca, Anglia, Portugalia që në kanë favorite. Po, do të mundohem që me qendri edhe akështu po paskohen, që ose s'mujmë i pobili me pyqe dhe juve kështë ju ngu dhe i tash, kështë që... Tu marrë informacione, prej... Pas marrë Gjermanin pas ka dezinformu. Kështë që edhe... Po ashtu mora vesh që nënë shqiptarë kanë qenë dhe i tash, kështë që... Ti më nëvuar, po. Më po qepi. Pas ke marrë info, po, mora asa do ku doj. Vesh kjo lidhje me Ulqinin, Gjemi, që ka foli për asa pistikë. Tash po vesh po du me ta tërhek vrejtën me tregu që në tarmë në kampionatin e arshëm. Po. Tash tha që nënë shqiptarë, në kampionatin e arshëm do t'jenë 30. Një zëtëtore, një zëtëtore. Një qka që normalisht në akzant pamoz. Po, se dhe Kosova. Ashtë shumë bile dhe une që kam qenë pjesë e kongës kur vetë se Kosova. Da zanëve. E danëve, kështë që do të më gëzën të pamoz këtë fakt. Oke, me se jemi në posërën e Dardanëve, keni qenë në stadion në ndeshjet e Kosovës i keni për cjellor. Unë personalisht të kam akreditimin, por në pjesën e të akredituarve asë njerës kam qenë. Deshën e vetëme që kam përcjellur për shkak të angazhimeve kam qenë me Anglinë në Lindje. Aty ko është qefi. Në është tregoj, asune nuk kom qenë në atë pjesën atje ku the. Kur jenë si në teatër. Jo, edhe jo si në teatër. Po kur ishot doftyra aty politike që në ardhë ata,
s'kan lidhje me politikë, se lere mo me sport. Po për besh, une nga natyra ashtu une, i du njerë që posedojnë vlera, pa marë parasyshën që në lami, e kështu që edhe ato do të regulohen tash. Ju i kini pa dhe lindje kush konte me shiku lojnë e përfaqësuesës tonë. Me thënë të drejten, unë s'kam qenë, për shembull bëj pjesë në grupin atyre njerëzve që kam qenë student, kur bilisa po e pata mbaru ushtrinë, kur ka hi Prishtina në ligë të parë, edhe unë kam qenë i prenotuar gjithmonë kam qenë jugë. Qashtu ka qenë grupi shokëve të mi. Edhe u konë mas liri aty, mas liri. Edhe mas liri për studenta. Për studenta, ta. Normalisht. Qashtu. Qashtu që po të shkoja, do të shkoja aty, por mendoj që ndërgjërat më të bukura që ju ka ndodhë shqiptarëve, ta shi, na po flasim e po themi, po foshni e sa imi shliru, në realitet nuk është më foshni e se 21 vjetë imi shliru, nuk mund të flasim, por ndërgjërat më të bukura që ju ka ndodhë shqiptarëve në vazhdimësi. Pavarësie, liria, pikësparje, gjitha, hyrja në FIFA, ndërtimi i stadiumit Fadil Vokri, edhe lojrat e komtarës, lojrat e reprezentacionit tonë në atë... Më vjenë shumë keqë shpesh herë, më thrasin të atë mishtë mitë, nga gjithë bota ku janë, se kam shumë shokë doktora që janë. Dikur na kemi qenë grup i shumë i veçantë, kemi ba shumë zhurëm, bile kemi qenë edhe si një farë lojë, filese e brohoritjeve në stadiumin e Prishtinës e thënë ah, ta kishim atë kohë e tishim bashkë dhe pastaj hymë edhe në kohë disa ndeshjen lujt ka qenë ftoft pastaj edhe hymë në pandemi dhe akoma s'kom pa ndeshjen nga Fadil Vokri këtu si a fali vetës, po do t'a zë fundit edhe kom qef me ishty gjërat se duke ishty do t'jem prezent tu ta se të miria me fillem tha, unë e organizoj mirë kur ka ndeshje kontarja e Kosovës unë e kështu si kjo puna e pandemis nga distanca mirë, e bukra është se në i herë shkon deri të kuzhin a thetë në shoja zonën zë speni ju tregu edhe një diçka interesante gjatë të ndeshjeve për shamon kur janë lojnat këto komptare tona edhe adrenalina në maksimum ka njerë e thëmë quna njerë e gjuj për i venit si të nështë unë që shumë ju më fokusu edhe nga dëshira me shënu një gol unë shkojte kuzhina bam një gol thëmë e mirë, hajtë se të provojnë prapë edhe pëse më gjelet me rakë se nuk e pa është kështë që adi që ishë njeri ju i ja regullat në të vetës normalisht edhe sa i përket stadiume dishtë amë ju thonë që miria në stadium ka shku vish kur ka pas koncert. Kur ishte koncerti fundit? Po Gjamoti nuk i di. Koncerti fundit përse nuk a bëj për 100 vjetorin e pavarësis. Ka qenë 100 vjetorin e pavarësis Shqipëris, ka qenë një koncert në stadion. 2012? Jo, edhe ma herët. Na kemi majtë koncerte pasere në stadiumin e Prishtinës edhe koncerte humanitare. Po tani me vitën nuk i di. Po ndryshun gjëratë... Kurse një koncert të madhë solistik që e kom pas në stadiumin e të Tovës, ka qenë imbushur për pilot stadiumi, edhe ka qenë show koncert me Mirie Brand dhe mësafirët të saj, edhe po ka qenë një një prej momenteve më të bukra në karjerën time. Kështë që kujtemi bukur prej stadiumit të Tovës, para me dojnë. E ta shaj stadium është regullu dhe ekipin, e kemi kampion të Macedonisë Veriore. Shkëndia, bravo. Edhe shkupe, dy ekipër shqiptare janë kampion në kampion, kështu që po ecin mirë shqiptare. Shqiqo, kur kombinohen gjërat, u kombinun edhe futbolistët që tashi edhe kushtet, normalisht edhe Lazim Destani, endë kompani që e supportan, se tashi pa tjetër, pse po bohan ta djemë tanë në përbot futbolista shumë të mirë. Se janë kushtet ku ushtrojnë. Të nasit bjenë shi, duhet me ikë me him rena. Ata kanë kusht edhe me shi me ushtrojnë. Edhe në kohë, sigurisht. Por... Mirë që Feridi ka ushtru basketbol, në palestra s'ka rrezik për shi. Ja. Të ne edhe në palestra ka pas shi? Po, jo ka pas. Ka në pik, po. Dere vonë ka pik, po. Kulli. Ka pik, e di më kujtohet. Isha atëre u dheqa, po, sportin. Isha drejtor ministrin në sportit edhe kur lujtë e frigua shemi mos po bjenë shi. E kura ke shi, dufke me hypa tje, me qitë do lavora. Një moment shumë i veçantë, para se me fillu emisionin, ishte takimi juj. Nuk e di, a nuk e një taku moti, veç e kemi një fotografi kështu një përshëndetje shumë i veçantë. Një mënyrë shumë i veçantë e përshëndetjes prej Naimit edhe...
Ferit Zekollet në bifen e radio televizionit të Kosovës. Lofa, përse që dosh me ju ka rritë për me orë barabar me to. Atë ndodhë shpesh me taku njerës që të përshëndesin në këtë formë. Po, a i duhet jo, dikuj dy karika? Po, dikuj valla i duhet edhe dyje ma shumë. Por jo, mu më duhet këtë krejt normal. Për jo them, adin, pa modesti, unë jam shumë i madhë. Shumë i madhë në të naonë për krejt botën, e kështu kur unë krahasojnë. Po, kur unë krahasojnë, thëm, ty je për këta Ferit Zekollë që... Ta, aty edhe një... Ku ke edhe një vajzë re që ishte po, ajo Florina, tha... Florina, ne kemi po, backstage atë. Backstage, ajo tha, thash, për këta je Ferit Zekollë. Unë jam i madhë, edhe për Evropë, edhe për Amerikë. E kështu që nuk është mirë me marë muë si njërë krahasuese. Bile Naimit, unë e pyta dhe Mihrije, në pyta se i kom mishë djetër këta edhe... Naimi e Mihrije atë muzikë janë Ferit Zekollë, apo? Po, edhe shumë, bashkë. Artistat mdhaj, po për fatë kesh të të na, që ashtu shkon fort vlerat nuk i dina mi respektu mi i qmu. Maestro, po. Je etalon. A ti çka do më thonë etalon? Etalonet janë mbesin etalone për krahasim këtu në... Si, po, si mostre, gjitha po, po është e vërtet. Kush i ka dhonë 76 kosha tjetër në historinë? Po, recitacionit, Mali Dzi, midis Sarajeve, në Skenderin, në Palestrë. Michael Jordan, ja? Po, jo la Ferit Zekollit. Pak është jo modest, e tash, a i sigurisht nëse... Dhe ta të gjithë prej të e. Gruja i me ka me thonë, me s'ka... Po, pse pepermen, adin? Unë që shumë të pepermen, që i këta kërkusht të pepermenin, po, s'ki i qare, për pa thonë. E veç deshta mund të lidhë me Naimin pare, kur tha, qërë Naim, na, a di pse i kem na këto rezultate, Kosova e në gjitha lamitë, unë për ju thëm juve, vetëm se duhet profesionistat të inkorporohen lamitë e tyre. Ne jemi në sport, jemi marë dhe në kohën, kur kemi qenë, po, të kupumë. Po ti i përmendet, i bokserat për shemull, ti ke posat se Fedin Brahen edhe Lahnimonin trenerat matë mirë, në atë konë, i ndër trenerat matë mirë në Europë kanë qenë dë boksit, i ke posat edhe të futbolit, edhe të basketbolit, edhe ekipet e krejt, shtu që ne kemi qenë pregaditun e të kalitun, tjetër që na kanë bo shtypje e krejt këto, po na me ato vetëm se jemi kalit, vetëm se jemi kalit, e tani unë nuk pishoh ato dhe ka fillu tash një, e shon një gjelozin me styrin edhe nuk ka një unitet. Unitet. Kur unë e paraloje se gjithmonë kemi takime, e dinë artoni, ekipi edhe veçtemi, si do të lujmë ne, jo kundërshtarin, nuk qyre të loja kundërshtarit, ne, sa do të apërkrohem një një tjetrit, kush e ndërmer kur i ikë lojtarin Naimit, a i tjetri jo mu gëzue që i ka ikë tina dhe është shënuar gol, për shamu, apo kosh. Du të funksionojmë si ekipa. Si ekip duhet dilema, funksionaj. Ka qenë pytja pse në sportet artet marciale, po kemi suksese, po ne parojmë që edhe ekipin e bëjnë individet. Po, e bëjnë individet. E ku është matematika? Po, jo. Se majlinda ose boksi ose karateja mund të kënë suksese, po, ose ping-pongu. Po, vetëm se, veç të ashtë pjo thëmë, të ne fatbarësia më ma dhe sportit është vetëm se judoja, majlinda, dhe për ju them tash, unë qësaherë dhe kom përsrit në përdo opinionet mija, por s'ka qenë emisionet sportit për tjera gjëra më kanë thirë, majlinda është bërë kampione olimpike vetëm se duke ju falenderuar o heci caj edhe strategu të zotri Driton Kukës. Qka do të thotë? Ne kemi edhe tjerë dritona, besëmni, në sportet ndryshme. Thashune, kur e ke pas ti një Lahnimon e Sefedin Brah, edhe i ke pas ata me ajet shoshol, me këta në futbol, me basketbol, bardin nushet, gjitha ta tjetë, mos hitash në hembol, në volibol, gjitha ato në atë kohë, por tani tash po dalin si kurse purdhat pas shiut, edhe vetëm se me nepotizma, me të njëfë shumë me këte, pa dije, nuk ka artan, heqë. Kur nuk e meriton është... Urojnë që ti e vrej koha vlerave. Po, sigurisht, koha po. Jo backstage po. Po, veç unë jam prap optimist se nuk shkon ndryshe. Do të vijaj, po. Unë gjithë e mashtroj isha vetën, kështë pëdime kënu,
Po nuk desha, unë isha të farë ghe dura, ce dura, o molla na imë t'i din. O molla në altën e t'ka shku, o molla t'ka shku në altën. Po, a kje në arë, vërë shumës. Kemi me provu sot, se po më duket ka përmirësime dukshme edhe në këndim, ha? Po, fillimisht, po e nisim me Mirjen, Mirjen nëse mundes. Po, ha, po ha për këndim. Po, me na këndu pak, qëta do me na këndu? Me kënaqësi shumë të madhe, një këngë shumë të bukur të grupit të Trix, të kënduar vite më parë, besoj që do t'ja dalim. Na jemi gjithë si e vesh për ty. Mirje, bra dhe bende i Radio Televizion të Kosovës. Sy i kujtoj, zemra më bajton, të dua shpirt, të dua, pa ty s'mund të jetoj. Ata sy i kujtoj, zemra më bajton, të dua shpirt, të dua, pa ty s'mund të dynat me pikojn, o shpirtim, pse më le të vetëm, sa je i pa më shirë, pse më le të vetëm, sa je i pa më shirë. Mirje, bra, me lapën, nardin dhe donin që po shkëllqenë me pjesën e vetë. Me ti kush më mori në sysh se se gabova në tekst. Kemi drejt, krejt, kemi përcjen me tekstin e një. Me qitë frazën e fundit, une asë nuk kam i pamërshirë, asë nuk e lo vetën. Nuk e di kur që ka kom thonë, ama di që ka kom thonë. Ke thonë di që ka uri, da, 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 da. Ne johët edhe kjo. Vari, vari, tash vari, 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 vari,
këtu prej neve të gjithë, vetëm Laimi ka mujtë me të marrë. Ja, po, Jona, Jona. Ja, ja, qërë, vesh mësysht e tua e zonë, vesh mësysht, mësysht e tua e zonë. Mësysht, mësysht. Po, qashtu fejsham, qërë, vesh ajo, po. Qërë, vërë qëfarë. Aja, është të pa me drejtë këtë asoj që ka boni miria. Po, ja, mirë. Për mos me, tha, ka qenë vërtet në plazh me motrat e soj, po nja, një ovë ma herët ka qenë me printe mi, e qeli udhën, që po ti qoj print një herë? Tënaj... Po. Ashtar strategi... Tënaj mos falë masa ne, që ka po ndohë, unë e veç shikoj sa. Kur po nëllët? Që mos me pas me me thonë atë shkoj, po e ka hapë mundësin me thonë shko, njërështë. Taktika trajnerve të njohë, të. Po, e tregova menquri absoluta, i thash na imit na im, po ti marrë dy print edhe po ti qoj në lorë, po ti shetes. Ditën e parë 200 fotografi, në mërëmë mja ata dhe pakt. Vetëm mujmë ju thonë se kanë qenë gati si kur në mujtë e mjaltit. Tani... Dy printe na ime. Prej trajtimi që po ka po mirja. Dhe oni isha në shërbimin e tyre, dhe me thonë, shtu që... Oshtë mendoj... knaci ashtu, se dhe unë jëmë si printe na imit, e që ashtu dhe unë shkoj me rejat e mija. Ju kujtohet, do e një rije në... Në dhërmi, si su dhërmi, po. E jetë na ishte ajo mbesa ime që dënte. E miki, miki, po. Ishte tani, para një javë dite, shkoj u këthuj për Amerikë, e shumë e dënin mi rijen artan, se kjo afer. Ndike, kjo na imi pak, qërë veqoj shkurt, me rëmen me konkon i gjatë. Kjo, sa me një rëmen shkurt. S'kish mujt atë me tim ri hudrat. Na i vdeshta me të mjutë të fakt. Me të mjutë të fakt. Ja, danin, dikush është vetë ma i dohtë. Jeta edhe lidhja e sportit me muziken. Po. Edhe prapa skenat edhe jo vetëm stadium në palestra. Po. Kjo lidhë shmëri ka qenë, apo kultivohet edhe tash? Zakonisht, sportistët janë muzikantë më shumë se sa muzikantët që janë sportista, po janë edhe muzikantët... Ja hapë rrugën tash Feridit me dalë me këtë. Sportista, absolutisht, kur të donë se ja thotë Feridi. E bukura Artan ka qenë se ju i të gjithë jeni gjeneratat të reja, ka këtu edhe të gjeneratës ime të lapës e kështu, por që në kohën e klubit boksit Prishtina, të basketbolit, të futbolit, elitat janë ndërtu gogja institucionalisht, mjaft mirë, që nuk do thot që s'janë edhe sot, është mrekullisht. Por mendoj që atëherë se kanë qenë fillesat e para, dhe kjo ka qenë, prandaj edhe njerëzit janë sinonimizu edhe kombëtarisht, edhe nacionalisht, edhe me ato gjërat bukura që ka ndodhë, qoftë në basketbol, edhe qoftë në futbol, edhe qoftë në boks, edhe në sport e tjera, se ne i kemi pasë, edhe në handball, klubin e handballit sidomos... Borci i Ferizajt ka qenë. Borci i Ferizajt kanë qenë nivel shumë i lartë. Ose Petrit Fejzullahu, vlavi ka qenë shaharin dër handballistët më të mirë. Në lojtar në Spanje. Po, në Spanje. Pasta në Spanje kështu me radhë. Kështu që kemi pas gjithmonë me qëfar të krenohemi. Po, është momenti, tash jemi dy shtete, mi au kriju mundësit sa ma shumë, këto komtare tona me lujtë, se po lujnë sukses, shumë dorën zemër, pa ti levizje, me atë brumin që e kemi të përbashket, gjitha nej, si duke të kemi një brum në këtë drejtim, se emrat individual, shifë edhe në botën e muzikës, Rita Ora, Dua Lipa, Bebe Regja, ku dionë, në botën e sportit, gjithë këta sportista që po shkëlqejnë, se edhe ma shumë, ne kanë kalu se në botën artistike, po është e jashtëzakonshme atër, definojmë që na brumë kemi, po veç këtë brumën pepu nuk bëhet bukë. Jo, nuk bëhet. Shumë interesant. Shumë po më interesant me dalë të tema e preferencave personale rreth këngëtarëve që i favorizojnë këtë. Këtu djeshta me lidhë, edhe nështa vetë fakti që i admirojmë x persona, kështu lojtuar, ajo na bën me e simpatizu, po edhe për një ekip. Për shembull, unë, deri sa Majlinda nuk ka qenë në skenë, ne kemi përkrarë me intervista, po sukseset e Majlindës ne kanë dirigjuar që ti marrim kampionatet botërore të gjudos, të mësojmë të bëjmë komentimin e gjudos, edhe ta plasojmë të opinioni dashurin për gjudon. Një sport që drejvon nuk njihej nga laiket e sportit, kështu që edhe na imi bo tash po i dim edhe iponat, edhe rejtjet, edhe shidot, kuripen, edhe tjera, edhe tjera. Një aponik ime me shku tash në lojnat olimpike, Ferit më duhet konsulencë me ju që ta mësojmë pak edhe aponishtën. Ose kumë shku nësa, për gjuhë s'kisha mujt me të thonë
qysh me mësu vetëm se për atje për knatësi qëfare është në Olimpiadë me shkue, se e kumë shiju, është me të vërtet knatësi e madhe, e tani për ju marrë lakmi se une kur kumë qenë për Olimpiada, ne nuk kemi pas përfaqësues nga Kosova. E tani i kemi edhe ju përfaqësues s'ka do, pa që i matë miren, po, matë miren, edhe jo vesh matë miren, po matë mirat edhe matë mirët. Atë, une po edhe them, vetëm se një, ndoshta një gjysë shkallë mungon për me marrë edhe tjera medalje olimpike të gjudistat, por edhe kjo boksierja jonë, une jam shumë optimiste për Donjetën, e tash do të dërlidhe me Naimin kur tha në atë kohën tonë. Ne Naim, basketbol ka qenë prej orës 6, kemi lujt ne. Nesërmen, shështune, Dillën ka qenë prej orës 10-11 boksi, edhe pas dite ka qenë Prishtina futbol. Edhe krejt kemi shkuë me artista, me kangtar, me sportista, me gjithë, edhe ftyrat politike në atë kohë kanë qenë që kanë udhëheqë shtetin, edhe njerëz që kanë udhëheqë edhe ekonominë, industrinë, drejtori kombinatit Trep që si ndjeri e njësë Presheva, Sadik Vlasaliu kombinatin elektroekonomisë, gjithat atjertë, por tani ato mungojnë. E atëherë ne se kemi bërë gara në një shtetë i cili gjithmonë ka qenë pjesa e madhe tyne kundër neve. Edhe tash, në Olimpiade këto gjithë duhemi të ngritemi për gjudën, muë më ka ardhë shumë kesh, deri me tani akoma nuk e kanë kry palestrën pej. Gjudën, edhe ajo po bëhet me iniciativë të vetë tonit. Me parcele, me ndimin e Federatës Gjudës, po edhe Ministria e Kulturës. Toni shkret, veç edhe mi jam marrë edhe shpirë, ti na tine, po ti na duhet me lernë atë me ndoj për strategji edhe për teknikë edhe taktikë. Jo me ngarku me këto sene. Po, dhe me ngarku me këto një apel për prej qeveris e deri në Federatën e Gjudës. A mund të angesim një paralele, kur në lërat olimpike dimrore, që kia fitoj medalin e artë në hokej mbi akull, preja tash në Bratislav është një për palestrave më të mëdha që i kanë ndërtuar dhe kushton shumë fish milion më te për sësa një palestrës gjudës. Në mos nga buam lëra është 1.200.000 palestrës gjudës që për shtetin dhe për të arriturat nuk duhet diskutuar në të parë. Fare nuk duhet diskutuar, të vetëm se mungon faktori njeri. Unë gjithmonë e them këte në gjitha prononcimet e mija, vetëm se faktori njeri. Ta shumë për thëmë, të shëkjen ti që vendosë që dhe Naimi. Naimi ta shumë për thëmë është antisportist për quj, por si artist, por fare s'kish hezitu, më në pas që jo në milion, edhe 2, 3, Mihiria, kolegja tjetër e gjithë. Me salën e operas dhe baletit. Po se po, e gjitha ato, po sigurisht edhe salën e operas edhe baletit. Por kjo mungon profesionalizmi, thashtë. Profesionalizme është një pikë vështruse atje lartë, nëse synojmë atje një do të arrijmë. Kontrolet. Pa. Favoritët? Favorit për mua është kryesor është Franca, Gjermania, tash këtu vinë edhe dhe i dikun Portugalia, Në finale, une ma mërmenja, une kësha pas qef me pas Zvicrën, po tash për ju them, duhet me qenë ma realist, unë në finale e sho Francën me Gjermani. Francën me Gjermani. Gjermania, vetëm se për ju them një, e ka një kompaktësi, po, kompaktësin matë madhe prej gjitha përfaqësueseve, edhe deri në sekondën e fundit, thuhet që po luajnë basketbol. A diçka tha Joakim Lëvdje? Se cila prej kontarëve që ka nisur furishëm, asnjëherë s'ka arritur drejt të suksesit, kështu që ne e nisëm ndeshjen e parë step by step, që ja bëjnë po. Po sigurisht, për atë po them, por nuk është edhe nga përvoja, po themi këtë, Gjermania gjithë bile tash prët në për këto rrjetet sociale, thotë e kanë idhnu Gjermaninë, ja japën gol, ajo u duhet më ja jap 4. 3 e 4. Taksirati Portugalisë. Po, taksirati, aty. Ti në me mu se në gos, leje me rëvesh një edhe mu. Jehuna? Po du mu talë. Edhe në kësha thonë Gjermani, Francë.
Edhe pse nëse shofim mirë futbollin edhe Portugalia ka traditë, e dim se qysh tek aty çdo fëmijë është aty lut në rrugë çat sa ka shumë më parë në dokumentare sana, po nuk e di pse po mendoj që Gjermani-Francë do të jenë. Ja, ja, ka bo bëja, Gjermania o gjithë, ja, Portugal, qërë është problem, është tash mu këthyja, ajo, kur ta bënë dikush kjo është si kurse në boks, me morti në knockdown, mo, fështirë vjen veti, se nuk ka të më flasim. Ajo është gjithë, nuk, po dhe, di, e di, me ndime ju. Ndohet, e di, me ndime ju. Po, dhe, po, po, ju e ndohet. Gjermania dhe Franca. Po, veç ta për Portugalin, ja heka. Ja heka, po. Ja heka, krejt. Edhe, maestro, për te boksi se ke përjetu, po pse më ka bo për shtypje Mehmet Bugujev që tha, unë i kom re edhe Fadil Vokrin edhe Ferit Zekullin? Po dhe, jo, mu su më ka re, po më ka mujt. A të ka mujt? Jo, më ka mujt, me gjujtje. Po duke me lëshuve se të shojke kur qysh. A nuk zhe? Po, edhe shkoj shumë, të lajun e pak me ato, po, me ato finesat e mija dhe prapë se me qokolat lujtëm, a peta je blejti. A, po, po. E, ka qenë ku. Po, për mësë të mbit, Barç, favorit? Favorit, Mirja. Kosova për Mirin. Po, po. Mirja, po, Kosova. Si bravo, Miri. A, Mirja. Vesh muj me thonë që i garantë gjithë në finale dhe finalja ka me qenë shumë e bukur, cili do qoftë e ke për mu, nuk është që kam me farë loj, simpatie, kështu... Ma se së është Kosova, së farë në zibërti. Jo, veç e di që kam me pa një loj të bukur, cili do ekipë që kam me qenë gjithë në finale dhe në finale. Edhe mui mi u thoni edhe një diçka interesante, kur ka qenë kampionati botëror para disa viteve, nuk e mbaj mend cili vit, po ka qenë kohë gjamati, mas të normal. Edhe ka qenë gjysmë finalja dhe nuk e di pse me ta në shpirt diç vetëm zdisha ku me kshyr lojën. Edhe ndërkohë e kam gjetë TVSH-ja. Nuk e di pse se ka dhënë RTK-ja, nuk. Jo, RTK-ja ka dhënë, po nuk u kon full HD, që tu ka qenë problemi. 2002-të, a? Apo jo, 2018. E di që dikur, jo, Kogjamati është. Ma, ma, mati, po. 2002 mund të këtë qenë, ose. Ma, mati, po. Edhe ndërkohë vjen platori dhe tha, o i mam ku jetu i këshyrë lojën i thashone, që që të me zi që e gjeta, i tha, po e ki morët e në HD, full HD e kete kanalet Kosova, që ka janë një, 2-3 se ti. Edhe kur ma ka qitu që merë dhinati. Tash është të mira që rëtë ke i ka 4 kanalet, të 4 ta jem pa hajde finish. Po, absolutisht. Edhe i kemi 12 orë live program. Me super komentem. Super komentem, po. Po, besam ju të regu të drite, kur kam fillu me këshyrë futbol, ka qenë komentatori i parë që më ka bu me shiku futbolin është... Andin Ljokaj. Që ishte edhe dje në komentem të Zvitrës dje. Sa qiri! Ja, veç edhe kjo nuk pjallën kur gjë mongu. Skifteri. Papa, skifteri. Papa, kemi super komentator. Pa, absolutisht. Për 2002 në Pola. Pa, absolutisht. Pola shumë nga bau përra. Ma të këqit këtu në sport është veç Artoni, ma i keqin. Ma i keqin. Pra da kemi me këtë fan zonën. Jo, jo, në realitet edhe komentatorit janë fantastik. Në realitet Andini është për mu brend më vete i veçantë i tipit braziliano ose amerikano në basketbol ata janë shumë kështu me ato pasthirmat me sepse dhon bëj pjesë ato pasthirmat e kështu. Por ishte jashtëzakonshme dhe tamam ishte emocion dhe i shtohet përgjyst. Se keni pa ndonjëherë kur komentohen disa gjëra, nëse i komenton legsht, i thupe i këtu i të, o, mos falë bre, ti se pe di unë e këtu. Ose për shembull, komentatorit të TVSH-ja, për shembull, kur ka thonë jashtë kvadratit, njerën fillim se ku më kurtu, që ka mare jashtë kvadratit, a u, le se golla ku ka jashtë gollës. Mirë që e përmendët kualitetin këto, se vjen me u përmend që një super kualitet, një ekskluzivitet dhe një super komentim prej e kemi Andinin, Arbenin, Valonin, Skifën, nuk keni arsye pse me dalë. Bravo. I duar të kaqim. Dhe sa më ndërlidh për faktin që vet e nxita këtë bisedë për Artonin, se kam drejt se kur ka ardhur Artoni në RTK, unë e kom qenë drejtar në Ministrinë e Sportit, një djalë i ri e këtu, por qa që ka perfekcionu tash, të më shili pak vesht, po, mos në dizja, po, e gjitha, tash piju të regoj me përgjecit pëllot, se kom qenë kajtë kuhën atë në sport, kjo e ka udheq krejt sportin e Kosovës, duke filluar prej qeveris, ministris, po, po, jo, s'mu i me të bo minister, se minister mund është mu bo pa ditë kërgjo, po, po, edhe, po, krejt
me federata, me ekipe, me shpallet sportistave, me komitet olimpik. Kështu që me të vërtet një bagazh shumë të madh, edhe aq ka bo përvojë të madhe, e gjitha ato edhe ka pas... Freda, ka pas... mendove që të ujdrova që të pak më jene disa. Jo, thash mos... Jo, e di, por... Jo, veç deshta për shkak të shikuzve, sa ta nuk e din, por në për ate u shpreha në atë mënyrë, se... Unë kur jam unë prezent në emision, eviton një artonin. Eviton një artonin. Në realitet... Ja, o zemre, vërë. Edhe, absolutisht, e keni shëndru në spektakl për i sportit, dhe që me thonë drejtër e kam prit, edhe është... Kështu... I takon televizionit publik, transmitusit publik. I takon të një pa tjetër. Naim, e di që ka patur kritika të shumë të rreth qasës emisioneve të ndryshme, jo profilet cilat jo drejt për drejt janë të kyqura në futbol, po merën me analiza e këto, pra ndaj rëtë këja, pjesën e analizës ja ka besuar bashkëpunëtorëve profesionistë, të cilët mirën në ashtun. Normal. Fan zonën e kemi ndarë për njerëzit e tjerë që gjatë kësaj kohë një muaj, mos janë ashkallojmë tash edhe njerëzit e profileve të ndryshme. Ju falenderoj prandaj për prezencën tuaj dhe gatishmërinë që tjenin në këtë emision. E bukur është që në këto emisione, me gjitha të po flasin edhe profesionistët. Po, sepse dje shkuam analistët dhe dje analistëve, ju thamë, për analizës kenim që ka me folë. Hajde tash për backstage-at, që ka pëndodhë prapa analizave. Gjësë si arktuse, diska, e një të shmanin, po në shaman. Jemi tek arktimi, natyrisht që e kemi jehonë në këto për me në arktu me muzikën e soaj, por fillimisht dhe të kemi marketing, dhe pas marketingut me njëherë, zëri bukur i jehonës, me cilin këngë, jehonë? Të sho, me bendin, po besoj që diçka më gjallë do të bëjmë, po, diçka më gjallë. Kërësisht, zëri saj do t'jehoj. Do t'jehoj. Bravo, Jehon, bravo. Se më doqi mali, vinte era pushës moj, aron portokali, ngrite ko kërlatë moj, se më mbëti mali, vinte era pushës moj, aron portokali. Në një portokale, për mi koka tona moj, lullet i dhimbale. Rinjim në të dyja moj, në një portokale, për mi koka tona moj, lullet i dhimbale. E ngritë kokën latë moj, se më do që mali, vinde era pushës moj, aron portokali. E ngritë kokën latë moj, se më mbyti mali, vinte era pushës moj, aron portokali, aron portokali, aron portokali. Bravo, Jehon. Jehon Alumi dhe bendi RTK-s. Atmosfera e bukur, a? Po vazhdo në njëjtë atmosferë. Jehon, kështu me atmosferë ki edhe mbrojmje, të di se kom qenë në mbrojmje të tua. Tash, shumë mirë që janë matë shpreshta, me qenë se pandemin kështu pak e ke milion anash janë zbutë dhe masa. Po, në pandemi për deri sa kretë në do shta kanë pushu, unë kam qenë shtatë zonë, kështu që diçka sola në dritë, diçka shumë në dritë. E paske shtridu, e paske shtridu. Ashtu që loj faktikisht, po që u bo shumë mirë. Falemderit shumë, ndërsa tani, është ajo periuda faktikisht pas shtatë zanis që pret një angazhim të ri, sepse ndryshon jeta totalisht, sidomos për njeve famra, se prap me shkujt e kanë ma ndryshe. Nuk pajtojmë. Prej se ka arda dori njetë, më ka ndryshuar dhe mua. Të ka ndryshuar, mirë, po gjithmonë në ana e koa impenimin ma të madhë, kështu që unë po qëndroj prap asaj që e thash. Mendojsha gjithsesi mos po ndodhë diçka që me më tërhek pak prej kësaj rutinës që më bo, kështë që tash jëmë angazhu me muzikë, e kom gati një album, një kongë, të rimin videoklip, e kom përfundu, thujtë, kështë që
edhe ne aja tash po qelen, po besoj që kena mi adol shumë mirë këtë sezon. Paske po nu, e paske shfrytëzu pandemin në mënyrën më të mirë të mundshme. Po, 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 ka qenë... Me djalin, me sjell albumin, me bëu klipin, kështu që... Po, po, e kom shfrytëzu, do me thonë maksimalisht ka qenë një periud pak ma e ndishme, sepse gjitha këngët e albumit që do ta sjell janë nuk janë të bazume në prurjet e reja ose me po që ka përbojnë artistët e tjerë janë krimet mija personale që me gitarë gjatë 7 zani si kom po vetë kështu që jam me nëzës përpres me dalë Bashkë me Rinorin, me keni atë me studion e ju kështu që letë e keni po asë me dalë mizisht e keni pushtet E jasë ta kënshme që i përpunoni edhe këto kanë kur po këndoje Në realitet, mua më kujton të Ejsme Bugujevcin që i ka këndu këto këngë me ne dhe absolutisht mos me dënfu atmosferën, mujna mi bo homaj me një duar të kitje. Zërit në dërmat më bëjt, që në, edhe ai ka qenë sportist shumë, do më thonë me shpirte, me zemërë, ka qenë e bukura se edhe ai dhe Fadil Vokri, mi gjesërom, i thëjshin Bob. Të tretë që janë më, po Bob, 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 dhe na fillu mi gjesërom i thirë Bob edhe na. Shka ku jatë jure. E të përgëzaj. Falëndire shumë. Shumë jashtë zakon shumë edhe shumë bukur e... Shumë falëndire. Shumë mirë se me kë përkujtime që e përmandet jo na e. Po na këtu jemi bashkë, do me thonë, hiq pa ja u marë kështu pri... Jo, jo, natërës, kjo... Sepse ne kemi mënduar që, sidomos edhe për Rasim Thaqin Cimen, e kishim në emision Fanzon para 3 viteve, me Azisariu njështë në të njëtin emision dhe ishte një show, jemi munduar që drejnë finale në formë t'i kujtojmë duke qeshur, t'i kujtojmë me përmës muzikës dhe të bëjmë në këtë formë një farë homazhi për t'i përkujtuar sepse vepat të tyre e në pavdekshme. Absolutisht dhe do të thanë, nuk duhet t'im përnohet as farë mërzije në drejtim të ljumët ata që farë i kanë dhënë kombit. Edhe për që farë i kujtojmë. Sigur. Po vazhdojmë artan me një kronik, po besoj gjatë kohës kur nuk ka ndeshje, ju me shkujt në përgjithsi e shfrytëzoni me lujtë soni. Po, këmbët kështu në karikë dhe... Atë ratin ja boni vetës, Arbri e ka realizu një loj me avokatin e partë të sportit në Kosovë i licensuan nga UEFA dhe FIFA, Arment Kelmendi, kështu që detajt i ndjekim për mes kronikës ti dhe kthehemi sërish. Përshëndetje shikues të Fanzone, si që dini, Sony PlayStation është një nga sportet më atraktive dhe më të preferuara të rinjeve, sidomos në kuadër të kampionatit evropian, e unë kom vendosë sot me ardhë me zhvillunin ndeshje, Sony me shokun tim, njëherit avokatin e sportit të vetmin në Kosovë që është i licencuar nga FIFA dhe UEFA, është Arment Kelmendi, me cilin dhe të flasim pak për Europianin, dhe të flasim për to pengesat që i ka kriju pandemija dhe me tregu Armendi sot din me lujtë Soni dhe sot shpesh lujtë Soni. Arment, përshëndetje. Përshëndetje, Arment. Arment, pëllojmë mikrofonin në tavullin shto, po bisedoj, po bashkë bisedoj me apëllujmë Soni, e ki marë Italin, po besoj që e fanë si Italis. Po, fanë si frakt Italis prej Fëmiris, po, edhe do të thotë e përcijem me interes tjerë zakon shumë edhe në këtë kampionat evropian. Për ma tjepër, mendoj, ndonë se jam subjektim ndoshta, po ka potencial tjerë zakon shumë edhe ka gjitha cilësit e nevojshme edhe përvojem për mi gjitha, për ta fitu evropianin. Êshtë, do thot, mundësi janë zakon shme, për me uvun pa, do thot, kualitetit cilësit e miljetarit, caktum, edhe për ta përmëvu që pse jo skautohet, shijet, dhe transferuar për të zalesht me një klub më të marë. Franca për shemëll është njërë nga to për mendimin të në dërma favoritet. Po? Nëse analizuar për nga cilësia dhe rrëdhëshmëria e rezultateve diri tani. Okej. E shiku së dashur pas në ndeshjes me Armendin për shok të një, shok tjetër temin është muja, Muhamet Dragusha. Muhamet, përshëndetje fillimisht. Përshëndetje dhe për ty. Qysh për kalën? Më të vërtit kënaqësi me po kësi lokali, kësi bari, që të quhet. Më të vërtit po të lem përshtypje shumë më va. Këto dhoma me këtë komoditet që po të afrojmë,
dhe të të për lojra, për kënaqësi të rinjve, më të vërtet ka qenë munges, po besoj në Prishtinë, më ndej edhe në rajon, ndoshta, po më të vërtet që ka pashë, sot është një kënaqësi shumë e madhe që i ftoj gjithë të rinjë të vinë edhe të knaqen. Të vinë, të knaqen, edhe mund të kenë edhe privatësinë, më sot e pashë, kodoma VIP, që quen si pas pronarve, edhe po më dojë që është knasi. Unë e për vetën nuk jam shumë adhëru si këtine lojrave, po erda për t'ja respektuar shokun. Po, unë jam aktiv që e përmende te, jam edhe me veteran të futbolit Kosovës, që jemi aktiv me komtare, tash komtare, ja veteranve të futbolit Kosovës, jam shumë aktiv futbol në madhë, plus të voglim. Po, në ndeshjen e fundit kam qenë edhe kapiten, tash më po, sigurisht janë ato më të vjetër disa emra që duhet respektuar. Po, soj përket lujës e PlayStation, më të vërtet nuk kam të bëj fare. Shumë shpejt edhe të vitë. Pa me të marrë shpesh me lujtë edhe kemë mësu. Po du me ditë mujë sa e të e përcjell Radio Televizorin Publik Kosovës që për i ofran emocionet matë ndaja që dinë me dhuru vetëm kampionati Europian. Radio Televizionin Kosovës, një për televizionet më të shikura, sigurisht është edhe publik, po më ndaj që po ofran kualitet shumë të lartë të Europianit. Sikur se me komentime, po ashtu edhe me analiza, ka marrë njerëz profesional, dhe të bëjnë analiza, kjo është kënaqësia më e madhe që nëse je para televizionit të dëgjosh një analizë mirëfillt, një analizë profesionale prej njerëzve profesional, kjo më të vërtet kompetent është fushës. Sigurisht. Për kënjë të bu tifo, edhe kush po beson që është në finale, për mes me tonë kush e fiton kampionatin, kënë është në finale, edhe për kënjë të bu tifo? Unë jam tifaz i një ekipit, po flasë personalisht Juventusit, kurse me komtar jam e Gjermanin, kam jetu në Gjermani dikon 3 vite edhe e du karakterin e tyre, dëshirën për fitore, dëshirën me dashtë shtetin edhe me prezentu sa ma mirë, ata janë të thëtë posaqëm janë veçantë edhe unë jam e Gjermanin edhe shpesej Gjermania tjetë dhe i rëngjus finale, po edhe në finale. Kampion, tu je se... Kampion është vështirë, të parashikru të arbo. Franca, Italia apo Gjermania? Gjermania. Gjermania, panderit shumë. Falemderit shumë. Që jemi janëve tjera, panderit shumë. Bujari. Bujari, mirësat, një ambient fantastik u hapër Sony PlayStation, ka lindi kjo ide, më bu kash luksozës, jemi mësume po ata që lujnë Sony PlayStation, jënë vend e ambiente më të vogla, jo kash, nëse mëjme të thonë, luksore. Ideja ka lindi na, se dhe të zbashko i na marrë në futbol që prej femiris, kë Bujari ka vazhdu karierën, ka lujtë në Austri, unë e kom lujtë, në më thonë, në ekipe, këtu në Kosovë, dy korek, Prishtinë, që... Për në alëm pak të Bujari, ko ka interesant. Bujari, që shua që në eksperienca në Austri, qëfar pozitë e ki lujtë, edhe derin cilat nivelje ki më ri? Kumë ri derin ligën e 4 të Austris, kumë lu vetë, të më thonë, shumë në Austri futbol, edhe futbolin e kumë posë gjithë mund pasion, edhe kena pru kitë ide ose kitë koncept, kena posë qefë komenditetin e mishteris me jepë maksimum. Maksimumin që e me një njëri komat vetën. Kena inspiru dytë bashkë të folja, paralizojna, Veshje, barë, Sony PlayStation me lujtë, është si koncept i sports barës, ku njerët mujnë marë me këshyrë futbol, si do më thtashe është kampionati Europian që e shojmë krejtë, ku do që shkonë në për Europë, në qdo segment biznesit që e në transmituar, kena dosht me hopë edhe në kuon kur është kampionati Europian. Me? Austrina po në me cilë dhe Naturisht me Portugalin. Me Portugalin. Për shka këtë? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Shpresoj që mundet me morë edhe një Europian. Unë vazhdoj me mbështetë Anglinë, për shka këse jam tifoz i flakët edhe i Manchesterit. Besoj që Anglia si vjetë e ka ekipën pak ma të konsolidume dhe ka fërun një grupë të mirë, shpresoj që kanë me dorë. Po kom simpati edhe për ekipin e Belgjikës. Unë po shpresoj për Portugalin. Portugalin. Unë besoj edhe shpresoj që kam i fitu Anglia, mirë po Franca është një ndër ekipët ma të favorizuese. Gati për lojën e pikados? Po, jemi tek pjesa më e pëlqyera e emisionit, sidomos për Enkin. Po, para se të kalojmë të pikado, me Azim Ferit krejtë në fund diçka kemi, sepse i mbetëm bërgjë për me pyt për sportin e ti dashur, për... Basketbolin. Basketbolin. Tash edhe nga pozita nën kryetarit. Në fakt, nuk është emisioni parë që përna lidhët me basketbolin, sepse edhe Azimin e patëm para dy emisioneve në emision. Qysh po ecë me Sigalin, klubi me i madhë me i trofeshëm në basketbolin e Kosovës, tash përgatitjet edhe për prezentimin e radhës, për kundër sfidave, një rikomponim i formacionit të menazmentit e klubit? Po, tani duke falenderuar presidentit klubit, zotri Buri Maraj, a i më ka propozuar mua për nën kryetar,
edhe zotri Jakupin, kështu që jemi një strukturë e re edhe disa njerëz tjerë të basketbollit. Edo si vjetë ka lënë basketbollin si lojtar aktiv edhe është thyje po si drejtor general në klubin tonë me e kemi prit bashkë që thojnë me shpirt e me zemër, me duar të rëkitje dhe gjithë do t'i ndihmojmë, është e vërtet, klubi basketbollit tash jo vetëm se Kosovar, por në barë komtar është, se trofet më të mëdha i ka fituar Sigal Prishtina dhe atë duke falenderuar zotëri Arni Ponarit, i cili është sponsori kryesor. Edhe si vjet kemi arrit ta ripërtrisim kontratën me te. Tani jem duke i ulumtuar edhe sponsorët tjerë, kështu që prap do të bëjmë një ekip, por kryesor edhe potencimi kryesor do të jetë basketbol me gjenerata treja punën. Kështu edhe ka qenë edhe edicioni kaluar po, kryesisht me lojtar 3. Po, me lojtar 3, sepse ajo ka qenë gabim deri më tani, e nuk po du me hi se këtu nuk është, kjo emision nuk është për basketbol atë shumë, por kanë bërë gabime që shtemë në hapa, shumë federata, shumë, po ka pas ndryshimet ma aty në federatë junor, sa so njerës që s'kan lidhje me basketbol junor dhe aty, po ajo letjet e kaluar dhe harruar sa ma shpejtë. Qa që i ka ndëmtu basketbollit, është e pa përshkrushme, pa përshkrushme. Po tash është një staf i mirë, po, është një, tash, një po, po, staf që po punon mirë, a? Tash është një staf, por nëse nuk ka dirigjime... Arbeni që ka ardhur nga klubi, po, Arbeni është basketbollist, po, Elvira, sigurisht, por besoj që edhe ata do të fillen edhe do t'i lënë ato të kaluarat. Kështu që ngelet punojmë gjithë edhe përpa prodhuese që folëm ne për futbol. Po, makina se... ne s'di me prodhu, po, po bile talenta në sport. Po, talenta në sport. Urojnë këtë funë. Edhe mirë që Prishtina ka emra që... E tash do të shumë talentin në sport. Po, tash do të shumë. Ndryshe, e është formuar dhe federata pika do si Kosovë. Po, po, është formuar. Po, kemi me pas, si djetë nështë apri këtu lojtarë tonë që po i kemi misafer. Loja një orë për anglezët, po si djetë atë për këtë. Kështu thonë dhe për gjudën, të të japonezve është, jo, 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 Njëri prej njerëzve që ka dhënë shumë për basketbollin, miku im i vjetër, shoku im i ngushtë, Jusuf Lumi, me një shok tjetër po shkonin për ulqim, me një kombi. Ju prishet kombi gjatë rrugës, edhe ata shkojnë me një taksi, me zimrin, drejtën muzikë. Muzikës një urim, urojnë të gjithë që sa ma shpejt të regulohet çështja e kombit. E ka fjallën, a këta kanë fjallën për kombin që u prish në rrugë. Gjithë sala durë të rukitja. Ai djeri po. Përshëndesim familjen Lumi, se bërë një lidhje shumë i të rë. Alboni, kolegu, e pas kemi përfaqësim këto. E kumë pasun edhe shok edhe mik. Pa tjetër i sufin. Pa, i sufin, po. Tër jetën ja ka kushtu basketbolit. Shumë. Shumë. Kështu a keni provu ndonjëherë me lujtë basketbol ose futbol para se me vazhdo te pikado? Unë të gjitha lojrat. Deri tash folim çështje për cilën futbollin. Të gjitha lojrat i kam provu me lujtë futboll, kam lujtë deri para një viti edhe ato 3 herë në javë nga një orë kështu full. Edhe Iniesta lun krejtësi une. Iniesta si ti. Edhe dallimi është që une pak i kom shumu flokët, a ti na më duket i kam rro krejt. Do të mundet më shumë. Edhe basketbol, kum pas provu në periudhën, po u patavonu. Thoj që në zgatë, është e mund, në e luje, luje. Kom lujt gogja dhe basketbol, absolutisht. Po dhe, a i ti luj ishe miria u gjakësit. U gjakësit. Po. A, mirë. A Gjaferit atë kanë thirë ty nëjëherë në terminit futbolit, a ke lujt, a kështu prej gjatësis nuk kanë gucu asë në thonë hajtë? A Gjaferit, edhe shohën e ka malet, se figurët në tje... A Gjaferit, gjitha sportet i kom lujt, pos basketbolit, basketbolit rasisht ja kom një. Pa, lidhje dhe ju mbo ma i miri. Më rëmendë, është pak jo modeste... Pra me ndo ta kishe një seriosisht. Po, në ka një shumë seriosisht. Qëfar futbolisti është këtë? Jo, këmë lujtë, saj futbolisti është sporti katundarve, futboli. Po? Po, në për ora kemi lujtë, ata lujnë këtë futbole, hembole, volibole, gjithë volibole. Ose Pele, e keni pa ku e ka fillu? Krejtë ata në rrugë lujnë, për që ata bënë. Se kemi lënë enke në stand-by. Futboli, po enke. Apo, me kërë në hitë qafë me fillu, pikadojnë?
Kush po dëshiron me filluone këto, jam veç me imbajt. Një këshill. Miria, atë po lëm të fundit. Po. Një këshill. Apo gjullë e Miria nis. Po, Miria gjithë e parë. Tri gjullë, ja. Po, marrën kuhë. Hajde. Miria, zemra dritash kanë fitu në këtë loj. Hajde, Miria, gjullë. Një që është rekordi, rekordin e ma në orta thonë. Maksimum është 100. Jo, kjo është provë. Veç kujdes, zemë. Manal, Miria, shumë manal. Hajde, Fred. Ma mojtë, afnal. Afro pak. Ti emocione. Me po prova ma herën. Gjuj. E kom ditë që ko të arrojë. Dhe, shë arrojë. Po veç farë sugjerime, është patë të ime. Bravo. 51? Se 51? E ke godit aty 50. Dhe 96! Wow! Bravo, Miki! Miria! Apo në artë, po? A ki me gjumë o jo? Hajde! Ashtë dhe gjumë! Po e, mërë e ajmë! Miria! Jelona po gjumë, apo gjumë? Jelona! Hajde, hajde! Veç femrat po janë shumë atë sukses me... Rekordin e mbojnë femrat, e mbojnë Art of Thoughts-in e qëtë. Lop, ki kujdes, pa qanene. Në gjash dhe Shëngëri Smarja, aktori. Bravo, bravo. Hajde. 4 pik. Haj, kota. Miro. Miro, shkëpërte pak me nëse. Ti nuk je Miria. 22. Kur gjo heq. Bravo. 20 pik. 20. Atë këve gjumë, ja. Qikaqa? Bo, anë i të vesh dy herë, Miria ma mirë se ti. Sa, si familje i bom, ja i qënë i zetë të diqka. Po, qënë i të diqka. Kri shpia. Po. Jumë në lumi. Hajde, Johon. Ju që të komë në nërë që komë të mujtë. Anë i ka pyrë. Nuk shonë gjithmonë me mujtë. 20 pik. Po. 17 pik. Tak. 74. Edhe njëa, okej. Mëse logariti? Jo. A mbetë 74? Jo, edhe njëherë kam njëherë. Logarit është 89. 89, edhe logarit. 89. Bravo! Bravo, Jehona! Përshkoj me rekord dhe treja, sot. Zafirit, a do me marrë pjesë në gora, po vjen që femrat po tregojnë ma të sukses. Po, interesant, ha? Jemi e rekshtu ma të femrat. Pi u kazoj diçka po. Po bona i sinqer, me të vërtet diqysh jam i lindun për me fitu. Makar edhe me hile, po kuptan, edhe hile bëjnë. Ane, a të mbyllim si të shko afro me... Qa të vëqe? Qena po i largojmë kamerat. Ta... Hajde. Fred Zekoli. Hajde. A, me të zef. A duhet pikatën të ngrisi më nata? Ej. Me më kështi me bosë të tre, kanë gjuj i sharo. Kuk pusa e shkurtë. Jo, që jeti e shkurtë, po unë jam shumë i madhë. Katar, tregëm cila komat shumë të shumë special. I vetë një kuadrë që nga ka ndodhë kamerat me e marrë dhe pjesën e reflektorve lartë, tja, kjo kuadrë. Qështë të shumë të shumë. Gatëm për vjetë pikë. Ja, për shumë Lidhje, njëjt është ajo. Në mtinguit e bugur të bendit të RTK-s. 22. 22. Kërgjohysh. Kërgjohysh, valet. Dhe ja të ishë. Na jem putani në ti bilapet. Ma mirë. Të kësha posë edhe unë e grune dhe jem i bonja 7-10. Të kësha më kalion 100. Që dojnë pak ma në plus. Pak ma në plus. Hajde, një dojnë të fiti, hajde. Bravo! Qëndratët, të lutëm, qëndratët të mikrofonit. Hajde. Do të bashkohet edhe Naimi. Fituese është, fituese, Miria Bra. 96 pik. 96 pik, Miria. Faleminderit.
Mori si bona bila dhe një rejk. Po ta merë mikrofonin për rides. Po, me shukun ta. A, ka me vitën të dhe Ferik. Da ima bazi një performans me duhet shkur. Ti si janë njësë, dhe shka pak. Ti shka kretë të tane, apo? Po si janë një mikrofonin e fytit. Qatë me marveshë. A, dojnë me a... Qatë për qënë? A? Hajde, okej. Hajde. Kalova gjithë kalabrinë, asku nuk teta si garbërinë. Vajta kalova gjithë kalabrinë, asku nuk teta si arbërinë. Shpetuar, ke shpetuar. Po, për zotë. Gjithë kemi këndu qështu? Po, gjithë qështu une, se i kun pas kanëtarë të mire, ku të qërë une, po një. Po, e, së këndi, po. Krejt kanë mëndu e që, kanë mëndu që edhe une, po këna i mire, une me kanëtarë të mire. Ke heqë më zlëvis, më zlëvis se talina që e dalë që kështu. Bravo. Që që i thoi ke leci, ti fal një 5 vokte, bali ki. Bali ki, bali vësh 5.
Ata na po mbyllim këto, ma ndryshe se sa zakonisht edhe çdo ditë tjetër që kemi bu në fan zone, urna Jehona. Faleminderit Mirie, Naim, Azaferit, shumë faleminderit. Jehona, shumë faleminderit edhe ty që ishit me ne edhe na e bonit këtë super edicion të fan zone. Për një me u knaqëm, shumë shpejt kaloj koha edhe po shpresojm që njëjtë keni kalu. E kemi kalu edhe limitin kohor, e kemi kalu. Po, ok, e dua një dakord publik kështu, nëse normal përshtatemi. Në finale do të kemi një gala spektakel, për finale, që do të nisë shumë para finales, 3 ose 4 orë, dhe dua qysh tash t'ju kem si pjesë të finales, si finalist. Po na edhe për finale jemi. Një spektakel sot, natyrisht që duam ju pas prap. Po bëjeni edhe në stadium është. Edhe ashtë nuk keni qenë mati në stadium. Si propozim. Edhe une, si maj vjetri këtu prej gjithë mësafirve që i patet, këtu, ju falenderohëm. Maj vjetri ja, mirë që të tjetë janë mama pakët. Ju falenderohëm stesën që e bëtë, e me të vërtet ishte knaci edhe RTK-s i dëshirojmë edhe rritje edhe më të madhe e ju lumt, vetëm se vazhdoni një kështu. Po, faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë. Këtu po përshëndetemi me ju miqdashur, duke lënë takim sërish nesër në fan zone, por gjatë ditës si kemi ndeshjet, e kemi analizën. Nesër do të jemi me pauzë me fan zone. Nesër nuk jemi. Sepse nesër s'kemi. Vetëm nesër s'kemi. Do të bëjmë një tata, çdo ditë jemi ty. Si jemi mësuar më shumë në privat. Po, normalisht mos kofshim nesër, jemi më pas. Mos kofshim më nesër. Jo, mos trajnojmë programet e RTK-s. A jemi nesër e mas nesër s'ka lidhje. Faleminderit. Faleminderit edhe për Vlera Sport dhe për kompaninë e cila kujdeset për ekranin. Sot vajti. Faleminderit. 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 Faleminderit.